7 marsi, dita e mësuesit, u shënua në viti me një aktivitet më të veçantë. Ndërsa mysafir në këtë fest ishin ambasador nga vende të ndryshme të akredituar në Kosovë, të cilet ju përgjigjen pozitivisht organizimit të zyrtarve të komunës së vitis. Kemi ndërum vërtet edhe si komunë e vitinjës, edhe si institucion, edhe unë si kryetor i komunës, po edhe si qytetor, që kemi një numër të madh të ambasadorëve të kurit diplomatik në vitinjë, por ndër 7 morsit ditës mësuese, ditës shkollës sport Shqipe, për vizit shkollës sport Shqipe në Kosovë, natyresht, kishme një organizim në nësollën e pritjes për nderet ambasadorëve, ambasadorës Slovenijës, ambasadorës Shqipërisë, ambasadorës Greqisë, ambasadorës Macedonisë Verët, ambasadorit të Molizi, ambasadorit Ungarisë, dhe çantime respekt, dhe unë njoftuva për aspektet kulturo-historike të komunës tuën, për shkollën e por Shqipe, për elementet e tjera që neve në karakterizuin, dhe natyresht, vërtet jemi mirë njës që ju kam përgjesh ftesës sun për ndajrë ditës shkollës sport Shqipe, në vizit shkollës sport Shqipe në Kosovë. Falënderit shumë edhe njerë, ambasador. Erdhëm sot me një grupë ambasador është me knajtësi për të festuar 7 marsin, ditën gjuhës Shqipe, në një vënd shumë historik. E parë është vëndi ku filloj rukëtimin nën Tereza, nëna e madhe botërore, shenjtoria më e madhe historisë, dhe së dyti një vënd ku për herë parë në vitin 1905 u hapë shkolla e parë Shqipe. Gjithashtu vim në një komunë me një pejsazh shumë të bukur, atraktiv, dhe jemi shumë të emocionuar nga fjalët që tha kryetari komunës, Haliti, dhe gjithë ambasadorët, e presim me shumë dëshirë të vizitu dhe besoj që do tjetë një ditë shumë e veçantë për gjithë se cilin prej nesh. Rrugëtimin për të parë nga afër vendet ku ishin filluar hapat e parë të funksionimit të shkollës Shqipe i vazhduan i gjithë grupi në formë të organizuar për të arritur në fshatin Letnic, ku vizituan kishën në të cilën nën Tereza e kishte filluar mision e saj altruist. Ndërsa, për ambasadorën e Macedonisë së Veriut, kjo ditë e veçantë i faktorizon shqiptarët autokton. Për mu është kënaqësi e veçantë që bashkë për ditën e mësuesit dhe dita e mësimit në gjuhën Shqipe, që jam këtu mas pari në viti, po po ashtu edhe në Letnicë, është hera e parë që jam këtu, po është një meni impresioni veçant, përshka këse, si që thash edhe ma parë, me vitin në lidhin shumë gjana, na jemi jo vetëm shtetë fqinje, po edhe komunat, po edhe komunat, kemi mardhanje familjare, kemi shumë gjana që në lidhin edhe që dhëtë në lidhin, kemi projekte të përbashkëta në lamina turizmit, po ashtu kë vend, është një vend të për i veçant për neve, kjo vend gjithësësi në lidhë edhe ma të për. Në në Tereza është një kretëvim kushështë një humanitetit edhe të gjitha sendet ma pozitive, ma humane që na mundemi mi paramendu. Pra, kjo vend është një vend me të cilin në dumi të bojmë edhe gjana ma të për kulturole, turistike, që të rrisim edhe vizibilitetin edhe të këti vendit, po edhe të misionit të nën Terezës. Humaniteti, mikpritja, edhe shumë gjana tjera pozitive që na kemi shkame të regu, po ashtu arsimi, gjuha, kultura. Ambasadori i Shqipërisë në Kosovë thotë se janë të privilegjuar që të jenë në Kosovë për festën e 7 marsit. Është një ditë shumë e veçantë që festohet në gjitha hapësirat shqiptare. Jemi mësuar të përmendim shkollën Shqipe të Korçës, por po kaq vlerë ka dhe shkolla e parë Shqipe këtu në Kosovë, në këtë vend shumë piktoresk të Kosovës, ku mori udhë shenjtore e jonë e madhe me famë botërore nën Tereza. Është diçka shumë signifikative vizita në këtë kishtu, që tregon që dëshira e popullit, i kësaj anë tjetër të Shqipërisë, këtu në Kosovë,
për të ngritur këtë shkollë, për të vizituar këtë tempull, do thoja, të dijes. Dhe muzeu i shkollës fletë shumë mirë për pjekët më dha që jam bërë, për të mbajtur gjallë gjuhën Shqipe, jo vetëm në Korçë, jo vetëm në Shkodër, po edhe në Kosovë dhe kudo. Do të thonja që kjo ka një vlerë të dyfish sot, sepse të regon që populli këtu ka qenë gjithmonë pa parajykime. Bashkësia e mendjeve dhe zemrave për të pasur gjuhën Shqipe i ka kaluar dhe kufit fetar. Dhe në një vënd me shumicë të theksuar, dërmuse, do thonja, muslimane, të hapet shkolla e parshipe në një kult të fesë krishtere, është diçka shumë shumë e madhe. Të regon që ne jemi popull lakpamës, që kur vjen puna për zhvillimin, për përparimin, për prosperitetin e popullit, ne nuk pyesim i çfarë feje. Zotëri ambasador, kur flisni për çështjen e diversitetit si një vlerë apo një çelës si suksesit, konsideroni se etnikumi jon sot dhe nesër është një stad i mirë që në familjen e madhe evropiane të jemi sa më shpejt në mënyrë që të reflektojmë me pozitivitetin tonë që e kemi? Diçka shqiptarët shquhen për bashkëtesë shëmbullore ndërfetare. Jemi një popull që kemi vënë gjurmë në histori dhe ajo që ne na bën të veçantë është që neve për përparimin, për progresin nuk na ndalojnë dasitë fetare. Dhe kjo është një diçka shumë shumë e bukur, është një diçka e ndjerë, e mbrojtur nga brezat tonë të hershëm. Dhe kjo kultivohet ndër breza dhe sot jemi ato që jemi. Jemi një popull që shikojmë drejt ardhmes, pavarësisht se çfarë besimi përkasim. Dhe secili nga miqtë që ka ardhur sot gjen vetveten. Për shembull, në Letnicë, te kisha atje, ambasadora slovene u mrekullua për kontributin që kanë dhënë klerikët nga Slovenia për zhvillimin, për hapjen e kishës, për aktivitete të ndryshme, për iluminimin e njerëzve. Ambasadori i Hungarisë foli pasaj për konsideratet që janë këtu në stubull për shtetin e tij. Ambasadoria nga Maqedonia e Veriut, po kështu. Gjithsecili gjen vetveten këtu, sepse ne kemi qenë një popull dhe mbetemi një popull që i kemi falendëruar kushdo që ka kontribuar për zhvillimin e këtij vendi. Ndërsa për ambasadorin e Malit të Zi në Kosovë, e rëndësishme është jo vetëm e kaluara, por edhe e ardhmja e vendeve të rajonit dhe shqiptarve që të jenë në procese integruese pro-perëndimore. Është një vizitë e shkëlqyer. Së pari më lejoni t'i falenderoj kryetarit të komunës së Vetizë dhe ekipit të tij për një mikpritje tepër mahnitse dhe mbreslënse. Sidomos është rëndësishme që kjo vizitë është duke ndodhur sot në ditën e mësuesit, që na rikujton se sa rëndësishme është arsimi dhe sa rëndësishme është dituria për popujt dhe qytetarët e rajonit. Kjo gjithashtu na rikujton edhe sa hapësirë të madhe ka për bashkëpunim dy palësh, por edhe bashkëpunim rajonal. Malizi dhe Kosova janë shtete mike, janë partnere, kemi marrëdhënie të shkëlqyera dhe në këtë kontekst jam i sigurt që në muaj dhe ditët në vazhdim do bëjmë shmos që kjo marrëdhënie të intensifikohet edhe më shumë. Zotëri ambasador, duke pasur parasysh rrethonat dhe sferat e bashkëpunimit dhe zhvillimit për një familje të madhe evropiane, Mali, Zi, shtet mik i Kosovës, në NATO, fshinësia në nivelin më të mirë të mundshme, në rrethonat tjera bën që shqiptarët po faktorizohen në rajon dhe janë një qelës i suksesit për bashkëpunimet e rajonit, por edhe më gjërë? Unë mendoj që rajoni duhet të integrohet në bashkimin evropian. Kjo është e ardhmja edhe alternativa e vetme për stabilitet, paqe dhe prosperitet të qytetarëve tanë. Dhe ne të gjithë së bashku duhet të bëjmë maksimumin e mundur që të arrisim bashkëpunimin që kjo rrugë të jetë sa më shkurt. Dhe e ardhmja jonë evropiane të bëhet realitet në kohën sa më të shkurt. Megjithatë, ambasador, për të arritur këtë qëllim, këtë sukses, pa dilemë, familja e madhe na don të shkolluar, të ditur,
të avancuar dhe bën që kjo datë historike në një farë forme të jetë një shtytje që të integrohemi të thjeshtën profesionist të fushave të ndryshme e jo bje fjala vetëm punëtor krahu? Nuk ka kurfar dëshimi, jam plotësisht dakord. E vetëmja mënyrë që ky rajon të jetë më i zhvilluar, të kemi më tepër mirëqenie ekonomike, të kemi më tepër pasuri është shkollimi dhe dituria. Ajo që ka i mungon në rajonit për momentin ishtë pikrisht një investim afatgjat dhe tejet i vendosur në arsimimin e gjenatëve të reja. Vetëm me diturim mund të ecim përpara dhe për këtë jam i bindur. Është kjo një gurë themelje rëndësishëm kur shënohet më tepër se thuaj se gati një shekull e gjysmë një shkollë shqipe e hapur këtu? Themi bje fjala edhe në aspektin teologjik, duke e vazhduar ma pastaj edhe në aspektin shtetror? Po, definitivisht kjo është edhe një tregues që popujt tanë për kundër vështërsive të ndryshme, ekonomike dhe të tjera me të cilët janë ballafaquar, kur nuk e kanë haruar se dija dhe dituria janë të rëndësishme. Dhe kjo që ka e pam sot gjatë vizitave tona është edhe një shembull se sa historikisht është investuar edhe në kohët më të vështira për të arritur dituri. Kryetari i Vitis, Sokol Haliti, vizitën e ambasadorve në komunën e Vitis në ditën e mësuesit e konsideron dimension i veçantë drejt një të ardhme të ndritur dhe të përbashkët jo vetëm në aspektin kombëtar, por edhe më gjërë. Përveç se festojmë ditën e mësuesit, ditën e shkollës poshtë shqipe, kombëtore, ne dashëm të vizitojmë shkollën poshtë shqipe shtetërore, që është në stubull të Vitis 1915, dhe natyrisht dashëm bashkë me kurin diplomatik, që ju jemi mirënjohës që kam përgjigjur ftesës tuaj, sot me qanë për ditën e mësuesit në Vitin, dhe natyrisht me vizitën edhe me një pritje që e bëra edhe në zyrën time, një vizitë në Letnis dhe gjithashtu edhe një vizitë shkollës poshtë shqipe në stubull. Ambasadori i Hungarisë, ambasadori i Slovenisë, ambasadori i Greqisë, ambasadori i Maqedonisë së Veriut, Molit Zi, ambasadori i Shqipërisë në veçanti janë sot mysafirët tonë dhe vërtet na kanë nderuar me urdhrin e tyre për ditën e mësuesit. Viti është një vend kulturor historik, ju e dini me shkollat e para shqipe, 1905-1908, prandaj ne këto, po gjithashtu edhe Letnica me emrin e Nënës Tereze, ku ka fillu, Pelegrinozhin ka fillu emisionin e vetë, dhe ne deshtëm të vënyjmë pak këtë ditë, njërë që vërtet të njëftujmë edhe ambasodat ata që s'kanë qanë, me vizitu këtë bukurit natërurë dhe për këtë vënde, edhe këtë vënde kulturë historike që i ko Vitinja si vënd, apo si qytet i shkullave të porra Shqipe. Ne kemi një bashkëpunim të shkëlqyeshëm edhe me ambasadë, edhe me donatorë, me ndërkombëtare, sidomos me organizata qeveritore, gjithashtu. Prandaj her pas here bëjmë organizime, dëshirojmë të jemi më afër, dëshirojmë të njoftojmë me vendet kulturore historike, dëshirojmë të shënojmë dotat bashkë, ta kemi një bashkëpunim ta forcojmë, në mënyrë që vërtet ta kemi më lehtë të bëjmë edhe bashkëpunimet e tjera. Kur jemi ofër, kontaktojmë, bëjmë organizimet përbashkë, ta natyrisht edhe më lehtë i përballojmë sfidat e tjera që kemi para nesh. Administratori i fshatit Stubull, Marian Ramaj, vlerëson vizitën ambasadore në Kosovë, e cila ka peshë të rëndësishme për avancim të ambicieve të vendit. Kjo mikpritja jonë besoj se do të jetë një forcë që edhe ambasadorve të kuintit ju dëshmojmë se vendi ynë ka një histori, një të kaluar të mirë dhe kështu që mund të avancojë edhe të vazhdojë për para. Konsiderani që Kosova me diversitetin e saj mund të jetë një referencë mirë për rajonin për të parë se me të vërtetë një vend i krizave është tash vend i paqes, i lulëzimit dhe ecjes për para? Besoj që kjo është mburje e gjithve dhe gjithë atyre që na kanë ndihmuar që të jemi edhe sot në këtë pikë ku kemi arritë si shtetë ndërtim i Kosovës, atëherë sigurisht se nuk i kemi lanë edhe gjithë bashkëpunus dhe gjithë shtetet e fuqishme që na kanë ndihmu, nuk i kemi zhgënyu, po besoj edhe ata mburën me neve, edhe Kosova mburët me këtë qështje. Dhe po shkojmë këtu drejt familjes së madhe evropiane? Besoj që rruga jonë është vetëm drejt familjes së Evropës, ku do t'i hapën perspektive dhe më të mdhaja edhe Kosovës, sepse edhe ne si Kosovë ndoshta kemë çka dhe ne t'i dhurojmë edhe Evropës.
Festat janë edhe më domethënë se kur miqt i bashkohen kremtës, ndërsa diversiteti i këmbimit të kulturave kombëtare dhe shtetërore mundëson faktorizimin e rajonit në familjen e madhe evropiane, u tha me rastin e shënimit të ditës së mësuesit.